Do e si e goj, a je mirë, si kalova, a je mirë, miri si je, se kalot. Mirë, falimderit. Si edhe dhe është fëtë rastim ja uru dhe të tingje në vjehrës tonë. Falimderit. Nansë naimi të shala ka ymër, sa ma shumë që me të jetën ty. Po, vjehra, ta në herë të thonë, është konflikt, konflikt i vjehra reja, ta në herë të thonë, është me të jetën. Miri, nuk të kalzovë, jam Simon Tanushi, jam mësit, mësit nëj nuse, mësit nëj, apo din, gjellë të mirë, shikat të mira, me adem jo gjithë bura, jo gjojnë nuse, kam pas sukses shumë. Po, të shkoj ka përdore, a? Po, kam studiu në këtë lami, për mësit një, është po është degje veçanë të Universitet Prishtinës, kam studiu në këtë lami, thash, jam interesu, jam bo marak bukur mëti për platorin. Po, platorin dhe kështore ka fixed motion. Sa vjetë t'i ka? Ska rëndësi sa, ti konë... A është Maria më jetës e Naimi? 26 vjeqarë. Qëta është Naimi për doke se me konë 20 vjeqë, për shakë të për asinë të 20 vjetë Naimi. O mi a gjetë një nuk se praturit të është fix fare. Se Naimit jo? Naimit jo. E, o ti... Naimi le ta gjonë vetë në mujtë, një abojtë. Mos një abojtë, të trejnë për ta. O, që e që nga këtë zotë. Më mbra ma zoj mirë se erë, tash mund është me pa, me vlerësu vetë, me këshyrë. Mere më rama mirë se ju gjitha, se kam pak emocione, veç asë më ka pështu në shurra. Se të kime edhe dhe tesh, aty mere në emë, shu, a ka nevoj me të mojta, apë në adë? O, ju, se unë e mirë i gjitha shqipe shumë, veç ose këllë shumë me po dhe na imin, për të kalzelët mo dhe në bëjtë, dhe të një. Zoj, apo mund si mu prezentu për para vjehrës tonë e tashme? Unë jëm Gjylla, për ndryshe krejtën Skenderaj jëm thirën Gjylle Sekse. Vinë nga Skenderajt Kallëzëva, jëm studiaj juridik, mardhonjë ndërkomtore me vjehrës. Dhe me thonë jëm ekspert në këtë qështje. Do të me nërruemi, nëse bëha shëreja e miris, do të me nërruemi. Qysh me bë? Nërruemi, bade se Gjyllë ka të nërës. Mire ki, se me bë, me post, me dorë dhe zëti, me mgëzu në këtë festa, tani më bë reja e miris, ka të nërës ki, dhe qysh Gjyllë, ka të nërës ki, e fe bëjemrin Gjyllit. O, zëtë, për më dëke që penikit me rritëm kënu. Hajde, Gjyllit, reja jeme, kom me dëdosh si qikën teme. A veç një garantoj. Krejt, reja në shyretit, shkurtës, krejt në zëzbëthës, jale, o, për kalzaj. O, për gjë, për tollit, ma të të qka me mu, për të kalzaj në vejës e fartë, edhe në tiktok këm vejës. Kalzaj! Apo shah, je përgatitur për një shëse... Veq isha dhe tu e mendu ato, Gjyllit, Gjyllit... O këshërë të më, o kuku këshërë, e? Edhe kjo din me kënu, e drenicë është a din me kënu, a je përgatit? Për veç ma vëhë në lojnë a kongë njerë të bëjë prezentime. A kom mundësi, po, mu prezentua e përgatit për... Une të garantoj, Miri, që në qëfë se bona reja jute, besën e zutit për ta jepi, që edhe përdat notën t'i ngëj. A di që jesaj e fjolle, a di mësë janë gëpërdat, unë janë ngëj. Vesh që sholas dhe zëti m'janë shu edhe naimi se ta njëm përzëjën, dhe që... Si ku më kohë. Ja, duhet, ta duhet shkojnë, ka përmë është, sa për akumë. Me mgu mu me zbë, mo me naimi në duhetë, se nuk dhez. Se? Në dash me dhez me muzikën bënë një duhetë. Që me të porë fort. Po, që porë, me dhez. Ja, të rështë, qëre, se une krejt për tollet edhe, adin krejt milet i Kosovës e i Dasëpërës, është ko vesh një kërreshtje, pëse s'po plokët mi rria. Unë e këmë su, a të e këzë vëllu, unë e këmë vëllu, të ledzu që se, adin së të shatë pregaditna. Kur për flejshë, të lëmë si mëni, nuk për duke me flejtë që shtë, kërë që shtë i gjemë në ose. Ok. E besën e kinë të më pranëpsh më bo reja jute, kur s'lo më rëtullu, me s'tëm këfau, këfau, në rëdrej, që shte e një të kjo. Ndëm, se kjo shihet healthy, kjo nuk hanë, kësi ushqime, hamburgera, kësi pizza, kësi sanësh, kjo hanë sanet ka tonët e kam sona imi kesh, dhe të mushu heret, dhe a je përgadit me për këto punë? Jo, jo, për, nese që atë receptin, halëthi qafe ato e mësej në Google. Healthy. Jam arëj qatë pita, atë garantëj, prej bukës.
adin shumë ishti bukt mirë, prej bukës në qërban, për pesha, në kralion të kalamajt, pasullë, me duqa e krej, po të kalzaj, dësht bëj, pasalloj, për di mujtë, zjas, ta i vjas, dhe, rastëzat, për allojt. E ftyë, mi akë qërë ftyë, kësone, si shka duket. O, di qërë për si bukë po goqe, bre, mirë, se e kaj, shmar, si shpirë, si pjat, si pjat, si pjat, a di, djoti, kur të nëzojmë që ato, po i mazitëm, po. Që, po. Ngëm, du të mi adosh djallin. Për djollin ja du, ja du djollin, edhe ta garantoj, se atë garantoj që nuk e rrihe. Atë garantoj, për, adem, me ma, adem që thejnë me ma i të runin me këtatë qytetet që po thejnë, e këthej ka e ku që adresin a jetë, po si tinza nuk e shuhin këta. Qërë, miri, din me bodhe të menon, për mi hinë shef mirë. Qërë, qërë, ta manë që shëvyn në imit edhe miris, qërë. Gjartë një në teba. Këshu plak, aftyres. Ja, po t'ishtet, t'ishtet në fëjtë në fëjtë. Bravo. Bravo. Saloshin në vëvërë. Se kena kështu, adit tradite kem, na kejtë shpiz, no, në bobe, babqesh e krejtë, adit me mërë mërëma gjujmë kalash. Po, a ki përgadit në esën tjetër për prezentim për vjerën ajo, që me dit me morë konfirmimin a... A përret këjtë në abre. Ha. Do të me ditë me him TikTok, a ki TikTok, Instagram? Po, veç në gëm, edhe një sen të garantoj, mbofsha mu bo reja jute, këmë ta menagju që po thëjnë, me lojka, me komente, s'ky me bo lazëm ti moj, e që atë me i krejt, këmë ja u bo në lajke dhe ja u këthej, pa sa lojka, se jo në sunë. Edhe fotografi, jo fotografi. He, që shekëshë këtë një farë këtë kanë këtoret një farë të rife. Delë fotografi, delë shkë këtë të shkreta që zjo të televizor, shkë ndreqë me zërë mu bozi këtë Photoshop s'ke përdarëshen. Shka përdarën? Photoshop, Photoshop. E, që ato dhëtë? Salot shqyë, pe përdojme. Po? E, që ato janë greci, që ta special vesh për mu bozi, re, e, miris jam të shku një kërës. Mja ndrejsh, këtë, mja rritë, po kështë. Po. Qështë e ngërdrejshin i me kërë, mjë prish këtë trope kjaftyrë. A va hile miri, me dvedi, qka kështu mu bo në reja jëte, am frymbre dhe mu me meqë, qështu si te, të njëtën. Dy sene më pëlqeve dhe po ndoke që du me të thonë po. O, pa shaloj, po. A ty të like, a ty të TikTok-u, edhe të qëkë salata shope. O, fati me njërë, a shere ame, dhe fati përthej rrjetë të socialin ka qërë dit. Jo, ma lojnë të ja po hojri një madhe i vagën një. A shere, me reja me vjera. Ma lojnë ku për kësh për mënë. Recepin për menejt e re, kjo nuk besoj që ta e. Se pra të... Naimin do të me. Do të më të avon Naimin. Kështo që nuk besoj, nuk besoj që atë recept që... A final një ishtë kjo kamera. Ha? Kuku baba jam. Nale, kush o kjo? Baba jam. Nale, cila kamera të shku? Hatë të në dritë, ka, e, ku morë. Ti me që që të farë dritët tje shilë, nale. O bobe, o bobe ata marë dërën. Se e morë me kënë kërëgu. Kënë kërëgu. Ha? Unë jam mësit, jam Simon të në ushe përshëndetje. E që dërën? E që dërën se ta fej. E që ka thonë ti që ka e marrë këtu? Para këtë ty në njerëzve këtu? Po, po, fash edhe në një herë një tem të bëj një sakrifis për që të tropë temin. Pa sakrifisi? Sakrifis, jo, po, po sakrifis me shkull. Se jeta më shkaj më boshje, jeta më shkaj të ti mje lëpë. Jeta më shkaj të munu me knu para pasyrës më po kanë këtore me zërë. Jeta më shkaj të munu më po artiste. Po? E këmë bo një analistë thellë. Po, në këmë bo artiste e me letë gjëtë notë qutë. O, që e shkem të kry, e ku mboni një analizë dhe e ku zbulu të ujtë vakë. O, valojen, po të shkëjshin hëqë me shkëllë, martis lakë, veç bënureja dhe najnjonës këmëtore e famsme. Vesë dhe zëtë që të api, ka së në fjetë. A jo e në gjithë në këshmeta? Pjotin e mjërisë dhe të tajinë. Që e, mjërje broha, të prezentoj zëtë një. Noma. Tani për më rama. A i mirë bosit. Gruja na imit. Mirë, si jeni jo. Shqie, shona imit. Mirë, mirë, ma se pëm tutë. Baldeska na imit. Të mua tjetër. Kushtë ka bo nërvaz? Që kje qikë se më të li pisa bojt, për të kallë dhe drejtë. Dhe unë jam shku më të rejë Steflizirka. Steflizirka dhe të këmë thonë sa Instagramin nësë ma përderë kur. Facebookin kur.
Ato snapcopin, kom thon kur. Snapcopin, jepe snapcopin. Bash që aty, në qatë farë TikTok-i, aty, po t'kallëzoj drejt me hi, po t'ranejshë, po t'lonshin men, shka kish aty. Aty, shajnë me detaj. Vjetar. Dyherë ja kumë cyroj mi ri. TikTok-im. Për shtimin kontinus. Qas talent që ja mollë e këtën me kona, vëdet, qas që po marrë lojka për mbëj. Që shëkini e sopin, te i kujeni. Mos nga bo mu përzin... Që reguen shpit qik, te përdo mu përzin ti mua. Zotni, ta shë një vjetë, fëmija ta shkotre të vendosve. Kushokim që ti lopi ta? O po, mo bre se të një atë mi ke hupë shonë sa 300 e anë. Pa ta hupi të si umna, ku e kini e sopin, mua betin? E sopin, më tha pak ma herë, tha me dy sani i këmë pëllqiu, me TikTok edhe me shalot shëpë, që atë ja këmë qilu. Edhe unë e me të kalë të në rajtë, na dollim edhe në restaurim. Këtë këtë bje përë. Kë ki gjo, a ke po gjojnë miksojnë? Së është me rëndësi. Që është me së me rëndësi, ti me kajtë më të? Ma veç me konë reja mirisë. Hirë, së të mëllë. Kë është ati vendus, për gjërë të onin e burrit, oj ti fisnike? Jo, vendus platori vetë. A i vetë, a? Që ka thonë ai? A po të pelqen për e? Ka thonë nuk kry për hajtë ku. Hiq! E hajtë ku, që e thonë. E për ka rrështisht që vëta që për ka ku. Aki, aki, ka loshin atje, e këna lona të. Për hajtë shike, e dhe. Jo, ka loshin po sa kicën. Ka po vendoset këtu unë e kërkun. Ta i, nësë ku për hajtë e bëjtë. Ha? Këshin pas jetë që ka gjëllujet me qikin temo në kursë, kësha pas dit. E, sa derdhëm këtu, mi i a tha po, tha vetë të gjolli, gjolli në kish vetë. Gjolli vetë kish të onoj në unë vëqë, ama jopi, se unë e marë. Ani aja vatë. Po, po, për hajtë. Hajtë për hajtë në kërë. Që kjo s'ka o një e kje që që kjo. Po, po, ta mërgërë. Njërëm me. Aj, gjeveri, aj, kom ri pika të rovë, se t'kom thonë që ja dalë. Po, ti, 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 E të dhe prej ju. A ju e knoqin që kemë? Po e sha shtres. Për në me? Vesh bov bosh ashtë në që se ku milëshu që të dhe. Shka bëjnë? Shka bëjnë? Shka bëjnë? Shka bëjnë? A ban me folë, tash vish një sekund. A ban me folë. Umre? A ban me folë. E tash masu ju kry. Tash kam ja njës me shkru për talet. Reja e Mirisë. Ani shka? Tani u feju gjalli Mirisë. Ani shka? Ta tham shmeve mi i e Mirisë. Tani po bëhet gati dasmja e djalit Mirisë. Tani u bëhet gati dasmja e djalit Mirisë. Tani u kry dasmja. Kana gjeshi! Tani kana gjeshi i res Mirisë. Tani edhe një vjetë tjetër kanë me shty i shtatë zonë reja Mirisë. Tani zindi reja Mirisë. Një tëtë vjetë ka mire e t'i figurë. Një, një, para se me di! Të të garantaj se qërë njeri adin kërë se din ku hinën se vopë. A i ti bol hinë me mu. Dhe qa kom hinë me ty i din. Tëtë vjetën dëpën për tolje ki me konë. Se dhe harëve. Para se me mjetë shfatë zonë një herë e kom djolla qi. Ti ati e ta një kalujnë në lindje ku po lindëm cilin spital marveshje të reklonë. Sa në për to kjo është e furë se ko gojlin salon të nej që aty. Zdo, ta boba, të veçkam! Kur zdo, mështë ja pa qipo hojrë një dykë. Zdijet njëri kush bëhën si bep, më bëhën ju dytë famë, shumë e mjë një ufë këtë Kosova. Se bep kësojë. Qa zdijet? Në të në një. Ja, ali në njërës! Po, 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 po